Zonja dhe zotrin, përshëndetje dhe mirë se erdhët në takimin me informacionin. Në gjykatën e Vlorës pritet nga qasti në qast të njoftohet masa e sigurisë për të arrestuarin kandidatin e koalicionit Bashkëfitojmë për Bashkinë e Imarës, Fredi Beleri. Detajet na jep Jerola Aziaj, që e kemi në lidhje të drejtë për drejtë. Jerola, kur pritet të bëhet i njohur edhe masa e sigurisë? Ju përshëndes, ne vijojmë të qëndrojmë përpara gjykatës së rrethit gjyqësor të Vlorës, aty ku seanca e zotit Fredo Beleri ka nisur para pak minutash, edhe pse ishte njoftuar që do të zhvillohej rreth orës 11:15 minuta, ka pasur disa shtyrje dhe vonesa, kjo për shkak edhe të interferencave, duke pasur parasysh që ambasadorja e Greqisë ka kërkuar që të jetë prezente gjatë zhvillimit të seancës, edhe pse ajo paraprakisht ishte paralajmëruar që do të zhvillohej me dy erë të mbyllura. Më në fund gjykata ka lejuar zonjën Kamici që të qëndroj brenda sallës ku po zhvillohet gjykimi aktualisht për zotin Fredo Beleri, ndërkohë duket se të njëjtin qëndrim nuk kanë mbajtur me zotin Dule, i cili nuk është lejuar në fakt që ta ndjekim nga afër seancën. Tani më provat dhe faktet janë depozituar edhe në gjykatë, ku Prokuroria e Vlorës pretendon se ka akuza të mjaftueshme dhe kërkon qëndrimin në burg dhe vlerësimin e lishëm të arrestit të flagrancës kundrejt të dy shtetasve, të cilët aktualisht janë duke u përballur me masën e sigurisë, zotit Fredo Beleri dhe një simpatizanti të Partisë të të drejtave të njeriut, i cili është pandeli Kokoveshi dhe që është aktualisht në masën e sigurisë arrest me burg. Të paktën sa i takon Kokoveshit, për shkak të gjendjes së rënduar shëndetësor, ai është drejtuar drejt kryeqytetit dhe pritet që do të njihet atje me rrethanat dhe le të themi masën e sigurisë. Ndërkohë, të paktën deri më tani është paralajmëruar që SPAK ka kërkuar që çështja të transferohet drejt gjykatës së posaçme. Pas përfundimit të masës së sigurisë pikërisht në gjykatën e Vlorës për zotin Beleri, pritet që dosjet dhe aktet transferohen gjykatës së posaçme në mënyrë të tillë që procesi të vijojë pikërisht atje për shkak të mos kompetencës së gjykatës së Vlorës. Në fakt ne vijojmë të qëndrojmë ende në pritje të përfundimit të seancës së masës paraprake të sigurisë ndaj zotit Beleri. Ndërkohë, pikërisht jashtë ambientit të gjykatës kanë mbritur edhe familjarë, por edhe simpatizantë të këtij të fundit nga Himara, ndërkohë që ajo që vijon të vijet re është prezenca tejet e lartë e forcave të rendit, kryesisht civil, të cilët kanë bërë sigurimin e gjithë perimetrit të gjykatës së Vlorës në mënyrë të tillë që të shmangin të gjitha rastet e incidenteve të mundshme. Jerola, me qenë se kjo ngjarje bëri e hunë të madhe, madje shkoi deri në Bruksel me ndërhyrjen e Greqisë fqinje, çfarë rëndësie përbën emri i zotit Beleri? Pse është kaq me jehon kjo ngjarje për arrestimin e një kandidati për të cilin prokuroria thot se ka prova? Sigurisht që zoti Beleri është përfaqësues si Partisë për të drejtat e njeriut, e njohur ndryshe si një parti minoritare ose të paktën që përfaqëson interesat e minoritetit. Nga ana tjetër është edhe kreu i Omonias për Imarën, që do të thotë është i lidhur drejt për së drejti edhe me qarqet greke dhe përfaqëson edhe interesat e shtetit grek në Bashkinë e Himarës. Për te faktit që ka pasur edhe le të themi rrugtimi i zotit Beleri në politikë për garën për të arritur Bashkinë e Imarës, ka qenë i gjatë, ai është përfshirë edhe në dy proceset të tjera për ta përfshirë kandidaturën e tij në Bashkinë e Imarës. Në të parën është përjashtuar për shkak problemeve me ligjin, ndërsa në zgjedhjet e kaluara për shkak edhe të qëndrimit jashtë të opozitës, zoti Beleri nuk ka marrë pjesë. Kjo është hera e tretë që garon le të themi deri në finish ose të paktën deri afër finishit për garën për Bashkinë e Himarës, edhe prandaj edhe le të themi që ka një sensibilitet lartë jo vetëm qarqeve greke, por edhe të banorëve të Himarës, gjithashtu për fatin e tij, i cili pritet le të themi të mësohet në minutat në vijim, nëse do të vijojë të qëndrojë në qeli apo do ta ndjekin nga jashtë votimin.